Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, në vazhdim me mbikëqyrjen së tregut dhe mbrojtjes së konsumatorit, sot ka kryer inspektime në përfurat e bukës në rajonin e Prizrenit. Na jemi prej inspektoratit tregut, Ministrisë Tregtisë, në bashkëpunim me departament Agjencionin e Metrologjisë të Kosovës, kemi disa kontrola në Prizren. Në këtë rast është zgjedhur fura ju për me bë një kontroll. Qëllimi kryesor i kontrollës është fesha e produkteve të prodhuara të bukës. Bukën 500 gram që e kemi qitë peshore, peshore në tregon se i ka bo 507.7 gram. Të më thonë, ka ma shumë sësa që është deklaru me atje në reklamë. Pas inspektimit të furës së parë, kontroli vazhdoi në një furë tjetër në Prizren. Indikacionin e tregon se i ka 542.4 gram. Do mund kjo bukë po shitë ka për 500 gram, apo? Ka ma shumë se sa që e kini deklarun që mi more. Na du të me marë ka një mosë për 8 rijave edhe një verifiku atje. Do me thonë, që kjo njëra ndër ato? Po, njëra ndër ato, që kjo? Edhe kjo. Edhe kjo. Ok, edhe ajo. Që unë e për marë, ka më të si? Po, ba. A për lehtë në brafa? Ato nuk i interesën veç bukat buar, për momentin më do këtë më interesën veç buka që ka hypë qmimin. Gjitha lojt e bukve që ka hypë qmimin edhe potone me kontrolu masën e tyne. Peshorën e kemi 0-0. Edhe kjo bukë është deklaruat për 500 gram, apo? 584.4 gram. Kjo i bje që është në bi normali. Ju përgëzojmë për dhe punë. Gjatë motjes, buka për 500 gram, e cila është akome me qmim të vjetër, rezultoj 500 e ma shumë gram. Ndëse patëm një vretë të kjo, ty i ka skadua fati i peshores, i dha ma fat 8 ditë për vërtetimin e peshores në të agjesioni i metrologjisë. Më pas është vazhduar edhe në një market në Prizren për të parë nëse produktet serbe e kanë masën si pas deklaracionit. Në paketim shkruajtur është 5 kg, ndërsa këtu është 4961 gram. 4 kg me 961.5 gram. Dhe më thonë një ka ma pak se sa pesha deklarunë në kuti. 663.8. Qëllimi këtyre aktiviteteve ka qenë të mbikëqyrim aspektin e zbatueshmërisë së ligjit në sozat të mbikëqyrjes metrologjike, ku kemi fillimisht me mbikëqyrjen metrologjike të prodhimeve të drithrave, gjithsesi të bukës në furrat e bukës në rajonin e Prizrenit, dhe më tutje kemi vazhduar me mbikëqyrjen metrologjike të produkteve të importit, po edhe vendore në supermarkete me mosa të marrë në disa supermarkete të mbështetur nga inspektorati tregut në kuadër të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Kemi bërë inspektime në 5 fura të ndryshme, edhe qëllimi vetëm ka qenë që të krahasojmë atë që shënon në a është 500 gram apo shitet 500 gram. Kjo ka qenë një qëllim që të mbrohet konsumatori. Në këto 5 vizita të cilat vetëm kemi bërë së bashku, kanë rezultuar se të gjitha e respektojnë ligjin dhe e mbrenda parametrave.